Mirë, do të zhvillojmë një xhiro komunikimesh në fakt për të parë se si është situata në momentet që flasim në zonat dhe qarqet më problematike të vendit si pasojë e rreshjeve. Gjon Gjeka, korrespondenti ynë, ndodhet në Lezhë, një nga zonat problematike në veri të vendit tonë. Do të komunikojmë edhe më tej me Jerola Ziajin për të parë dhe se çfarë po ndodh në qarkun e Vlorës dhe zonat përreth saj. Po nis komunikimin si fillim me Gjonin. Gjon, mirëmbrëma, të përshëndes. Atëherë, në raport me çfarë shihnim dhe çfarë ishte paradite, si është situata aktualisht që flasim? Po, përshëndetje, mirëmbrëma nga qyteti i Lezhës. Në fakt ndodhem në fare pranë qendrës së këtij qytetit, pranë urës hyrëse në të qytetit të Lezhës dhe përgjatë bregut të Drinit, pra që është edhe një njërë ndër aksesor të më të vizituar të qytetit të Lezhës, i cili ka arritur në pikën e ti maksimal. Edhe gjatë bisedave me vendalit këtu, thonë që prej vitesh një gjë e tillë nuk ishte parë. Një nivel i cili shifet pothuajse edhe me sy të lirë, pra duke u rritur. Kjo ka ardhur si pasojë rreshjeve prej rreth 2 javësh që ka patur me një intensitet shumë të lartë, po ashtu dhe si pasojë e hapjes së portave të kaskadave, të cilat ndodhen përmbi Lezhë, pra siç është Shkopeti dhe Ulza. Ndërkohë që në Lezhë kanë ardhur dhe evakuimet e para, janë 7 familje të cilat janë evakuar nga lagja Gurra, poshtë kalasit Lezhës, pasi erozioni i tokave pra ka bërë që shtëpit e tyre dhe jetë atyre të jetë në rrezik. Ndërkohë që probleme në Lezhë ka patur dhe fusha e zadrimes, po ashtu në Shëngjin janë parë probleme duke vërshuar ujrat e shirave në disa banesa, ndërkohë që edhe qyteti ka patur disa pika të kuqe, po them, pra ku ujrat e shirave janë bërë problematike për qarkullimin e banorve, po ashtu janë edhe disa ura që lidhin fshatrat njëra me tjetërin, janë dëmtuar, apo janë taposur nga edhe mbetjet që kanë ardhur nga vërshimi i lumejve, pra duke bërë që ujrat të vërshen të dalin nga shtrati i tyre natyror dhe të dalin të përmbysin hektar të tërë me toka bujqësore. Ka një bilanc para prak momentet që flasim, Gjon, pra çfarë dëmesh, në çfarë mase janë dëmet e shkaktuara deri më tani? Është ende herët që të flasim për bilanc dëmesh, ndërkohë që pikërisht për këtë dhe për të monitoruar gjithë situatën e ndodhur në veri të Shqipërisë, para pak minutash ka patur edhe një vizit drejtori i emergjencave civile, Haki Çaku, i cili ka vizituar dhe Lezhën, po ashtu dhe Shkodrën, në fund të këtij saj vizite për të parë, pra nga afër në fund të saj, ai ka dhënë dhe një prononcim për mediat, të cilin ju ftoj që ta ndiqni. Janë evakuar 2-3 familje në Lezhë dhe gjithashtu edhe në Shkodër, të cilat kanë qenë objekt apo të cënuara nga përmbytja. Deri momentalisht, zona e Oblikës është ajo më ekspozuar me prezencë ujë. Në përgjithësi nuk kemi banesa të cilat kanë nevojë për momentin për t'u evakuar apo familje për t'u evakuar. Gjithsesi, forcat e armatosura si strukturë operacionale e sistemit të mbrojtjes civile janë në gatishmëri të plot, ashtu sikurse edhe strukturat e tjera, policia e shtetit, emergjencat shëndetësore dhe njësitë e stacioneve të mbrojtjes nga zjarri, shpëtimit dhe strukturat e krijuara vullnetare në ato bashki ku ekziston. Ndoqëm kreun e emergjencave civile, zotin Haki Çako, në këtë prononcim nga zonat e dëmtuara në veri të vendit. Unë falenderoj Gjon Gjekën për këtë komunikim dhe këtë raportim dhe gjithashtu për cilje apo një pasqyre të situatës aktualisht që flasim në këtë orë të mbrëmjes. Por ndërkohë, edhe qarku i Vlorës është dëmtuar nga rreshjet e dendura të ditëve të fundit. Kolegja jonë Jerola Ziaji do të na sjellë detajet më të fundit nga kjo zonë, siç e shihni kam kolegen në komunikim në ekran. Jerola, të përshëndes, mirëmbrëma. Atëherë, çfarë situate kemi aktualisht me rreshjet dhe nëse mund të na përditësosh, a kemi një lirim momentet që flasim të urës së mifolit?
Ju përshëndes, mirëmbrëma. Në fakt, ashtu si kurse kemi mundur të raportojmë për gjatë gjithë ditës së sotme, situata vijon të mbetet kritike në lumin Vjos, aty ku edhe niveli i lumit nga momenti në moment vijon të mbri në pika kritike. Aktualisht niveli i tij ka mbritur në 6.9 metër, ndërsa 8.2 konsiderohet edhe pika e tij e vërshimit për të përmbytur rajonin e Novoselës, njësinë administrative, fshatrat përrethe dhe tokat bujqësore. Aty, pavarësisht faktit që shtabi emergjencave civile është stacionuar aty që prej mëngjesit të sotëm dhe të dislokuar në teren, ata po përpiqen të mbajnë nën monitorim situatën, e cila varet kryesisht nga densiteti i rreshjeve, kryesisht në rajonin e Tepelenës të përmetit Gjirokastrës, por edhe në pjesën e kufirit grek, aty ku rreshje të paktën sipas parashikimeve të IGEOM do të nisin me densitet të lartë mbrëmjen e sotme e po ashtu do të vijojnë për gjatë gjithë natës. Kjo shkakton një situatë ende të paqartë edhe sa i përket monitorimit të situatës së Vjosës, aty ku për fat keq deri më tani era nuk na ka favorizuar. Kjo për shkak të drejtimit të saj në jug perëndim, çka bllokon edhe grykderdhjen e Vjosës dhe shkarkimin e lumit në detë. Për pasoj ende rreziku për përmbytje mbetet evident. E në fakt aktualisht janë marrë masa paraprake për të pajisur të gjitha zonat në cilat po punohet me energji elektrike për të pasur nën monitorim situatën sa i përket forcave të cilat do të angazhohen për evakuimin e banorve dhe banesave apo edhe bagtive në rast se do të ketë nevojë për një ndërhyrje të kësaj natyre. Ajo e cila nuk ka ndodhur është forcimi i agjinaturës në nivele të tilla e cila mund të na mbrojë nga një vërshim i egër i Vjosës, ashtu sikurse jemi mësuar edhe vite të mëhershme ku përmbytjet në Novosel kanë qenë thuajse masive, qoftë në vitin 2015 apo në atë 2017. E megjithatë, autoritetet duken optimist. Ditën e sotme qyteti Vlorës nuk ka njohur densitet të rreshjesh e përpasoj të paktën në qytet brenda ti situata prezentohet e që duke i lënë autoritetet që të kenë më shumë fokusin edhe në ato çfarë është edhe pika më kritike e qytetit Vlorës, pikërisht pjesa e lumit të Vjosë. Ndërkohë, sa i përket situatës së qarkut, edhe aty prezantohet e qetë, ka pasur një dalje të lumit Bistrica ditën e djeshme, por duket se situata është kthyer në normalitet, ndërkohë aktualisht ende aksi Vlorë-Sarandë vijon të mbetet i kalueshëm vetëm në një rën korsi dhe i pa rekomanduar për të kaluar gjatë orëve të mbrëmjes, pikërisht në Borsh, aty ku investimi i cili u finalizua qershorin e vitit që kaloi është dëmtuar totalisht thuajse në një rën prej korsive duke lënë të hapur vetëm një prej dy korsive aktualisht funksionale, por me shumë probleme gjithashtu. Në rast se densiteti i rreshjeve do të vijojë në këtë zonë, nuk dihet nëse ky segment rrugor do të qëndrojë i hapur për kalimin e automjeteve, kryesisht atyre të tonazhit të rënd, të cilat janë rekomanduar të mos e aksesojnë rrugën. Ndërkohë, situata prezantohet e qetë deri më tani sa i përket rreshjeve në qytetin e Vlorës, por edhe erës gjithashtu, porti i Vlorës vijon të jetë në funksionalitet të plotë, po ashtu nuk kam një njoftim sa i përket barkave të vogla apo peshkareçave të cilat ende mund të veprojnë në normalisht. To janë ato çfarë mund t'ju raportoj deri në këto momente me shpresën që të mos kemi një situatë gjatorë më të mëvonshme në Vjosë dhe sigurisht që dita e nesërme të mos jetë një ditë përmbytjesh. Shpresojmë për një situatë qetë në gjithë qarkun. Unë falenderoj për këtë raportim, këtë komunikim, zonja zotrinjshme Jerola.